Zoti Spaju, këtu duhet ndalem me Zotin Spaju. Zoti Spaju, rëmbim pra, ekzekutim, siç dyshohet pra, i dy personave nga Saranda, disa familjarë të pashpres, që siç u tha, kanë marrë lopatat edhe po kërkojnë vetë për të afërmit e tyre. A mund të quhet një dështim i forcave të policisë apo i organeve ligjzbatuese? Dështim është një kompliment, sepse gjysma e të keqes. Dështim do të thotë që të punosh, të investohesh, të angazhohesh dhe mos arrish rezultat. Unë nuk mendoj se në këtë rast fjala dështim shkon për policinë e Sarandës, sepse unë mendoj që është inexistencë. Nëse do të kishin dështuar, ne do të analizonim sot arsyet pse të gjithë përpjekjet e policisë në këto 25 ditë nuk kanë pasur rezultat. Por fakti që qoftë policia, qoftë prokuroria, organi procedues, nuk ka një komunikim me publikun në lidhje me një hetim intensiv, por detyrohet që drejtori i përgjithshëm i policisë të mbas 25 ditës të shkoj të kontaktoj me familjarët e personave në të deklaruar në të humbur, tregon që kemi pasur një organ procedus inexistent. Unë i falenderoj qoftë Tenisin, qoftë Spartakun për detajet në cilën përshkruajnë ngjarjen. Dhe unë do doja t'i tërhiqja vëmendjen publikut në intervistat që dhanë familjarët sot në protestën e Përpara drejtorisë policisë. Përpara drejtorisë policisë. Dhe ishte, mendoj se ishte një nga panoramat më tragjike që unë kam parë dhe kam krahasuar qoftë me vrasjet që zhvillohen në Meksik apo në Sicilinë viteve 60-70. Pse them këtë? Në të gjithë deklaratat e familjarëve të Fatmirit apo Leonardit, të gjithë në ligjërat drejt thonin një fjali: nuk na intereson çfarë ka ndodhur, nuk na intereson ngjarja, na intereson vetëm trupat. Ku janë trupat? Ky është një fatalitet i jashtëzakonshëm, e cila ka dy shpjegime. Shpjegimi i parë është, në rastin më të mirë, është mosbesimi dhe mungesa e shpresës që kanë njerëzit tek drejtësia apo tek shteti në Shqipëri. Pjesa e dytë, besoj që kjo është 90% e vërteta, është që familjarët e din në vijat përgjithshme se kush është kronologjia e ngjarjes. Dhe ata janë të friksuar që të flasin se çfarë mund të ketë ndodhur. Diku te 12-13 vite më parë, un kam marrë pjesë në funeralin e vrasjes makabër, horror, në aktin më terrorist që është zhvilluar në qytetin e Vlorës, në vrasjen e gjyqtarit Skerdilar Konomi, i cili drejt për drejt nga gjitha gjasat ishte për shkak të një çështje të pronësisë që familjarët e tij kishin trashëguar. Në atë moment un kam për një propozim shumë thjesht, shumë konkret. Po? I cili mendoj që mund të frenonte shumë krimin e vrasjes në Shqipëri. Për arsye prone, për çështjet e pronës. Për arsye prone, po. Mendoj që shteti shqiptar duhet nxjerrë një ligj drastik që për çështje dhe procedura të pronësisë ku ndodhin vepra penale të vrasjes, grabitjes, plagosjes, rrëmbimit, apo vepra të tjera të ngjashme me to, tjetërsimi i pronës të ndalohet ndoshta edhe për 100 vjet. Mendoj që nëse kjo do të ndodhi në Shqipëri, do t'i vinte pak sa frena veprës penale të krimit. Pse e them këtë? E them këtë sepse ne mund të flasim pafundësisht sot, nesër, pas një jave, pas dy javësh,
për dinamikat apo kolorin e një krimi brasje. Nëse ishte ditë me shi apo pa shi, nëse ishin familjar që protestonin apo jo, nëse ishte me kalash apo me pistolet, nëse ishin tre apo katër, nëse ishin portugez apo anglez, nëse ishin sarandjot apo gjirokastrit. Por asgjë nuk e ndryshon, nuk e ndryshon dhe nuk e frenon dinamikën dhe zhvillimin e këtij krimi nëse ne nuk e parandalojmë atë. Unë mendoj që unë ndjej keqardhje që gjitha këto krime horror në Shqipëri kalojnë pa një lloj reflektimi ligjor dhe politik. Unë mendoj që pjesa më e dobët që ka qeveria Rama dhe qeveria socialiste në këto 10 vite është rendi publik. Mendoj që dikasteri dhe sektori më jashtë kontrollit që kanë, më jo profesional që ka qeveria socialiste, është patjetër Ministria e Brendshme. Dhe unë djej keqardhje që zhvillohen debate pa fund, zhvillohen analiza, ka sensibilitet, qoftë të gjithë spektrit, mediatik apo social apo publik, por nuk ka zero reflektim politik. Ok, e qartë. Me që përmënde vrasjen e gjyqtarit Konomi, ka një dekadë në fakt që ka ndodhur, ende nuk ka asnjë autor as për këtë ngjarje. Ka më shumë se një dekadë. Më shumë se një dekadë. Po ende nuk ka një autor. Ka dhe më shumë se dekadë. Mendoj që është një çështje fenomen, nuk është çështje e shkëputur. Unë mendoj që ja, për të mbetur historia, te... historia, okay, ata mbylli kreshtin, e korrupsionit, krimit, palishmërisë dhe që lidhet me kthimin dhe kompensimin e pronave në Shqipëri është historia më tragjike. Unë mendoj që do vi një ditë që numri i vrasjeve, krimeve që lidhen me korrupsionin apo krimin që lidhet me pronsin, do të arrinë në shifra cilat janë një tragjedi e madhe për kombin tonë. E qartë. Në një moment duhet pa tjetër një reflektim shtetëror dhe një strategji ligjore për këtë qështje. E kuptova.